Cili nga çiftet ju pëlqen më shumë? Brikena Mateo, Selin Miri apo Stelina Kejsi? Ndonjëherë kam përshtypjen se po shohim Përputhen e jo Big Brother. Fillimisht u tha se Brikena dhe Mateo ishin në lidhje. Më pastaj na doli se ishin vetëm shokë, të cilët kanë shkëmbyer mesazhe me njëri tjetrin dhe kishin një date apo takim dhe krejt kjo ka ndodhur para 3 vite. Mirë po për një arsye shumë të madhe ky raport përfundoi. Ndoshta për të vazhduar në Big Brother. Çifti numër 2, Selin Miri, pretendojnë se mes tyre qëndron një raport sikur babë e bi, për shkak të diferencës në moshë dhe kanë një shoqëri të sinqertë. Por që mua personalisht këto epitete nuk më pëlqejnë as pak. Pra duke parë e ndëgjuar çdo ditë prekje, ledhatime, afrimitet, fjalë romantike dhe mungesë të njëri tjetrit. Pra e vërteta është se diçka mes tyre po ndodh. Çifti numër 3, Stelina Kejsi, kanë qenë në një lidhje dhe janë ndarë në rrethana të paqarta. Pra në vazhdim mbetet të shifet dhe për të sqaruar. Por një gjë jeni të sigurt, o do kemi ribashkim, ose propozim, ama një dasëm 100%. Kështu që bëje follow kanalin tim.